Në 24 orët e fundit janë bërë gjithsej 2267 testime dhe janë registruar 386 rrasë të reja me COVID-19, në shkup 178, Kumanov 8, 18, Dibër 1, Shtip 8, Prilep 20, Tetov 13, Struk 9, Veles 5, Manastir 13, Ohor 7, Kavadar 3, Gostivar 4, Gjevgjeli 18, Strumic 24, Kriva Palang 7, Radovish 4, Koçan 10, Probishtip Makedonski Brot nga 1, Berov 7, Valandov 3, Vinic 2, Delqef 1, Sveti Nikol 3, Kërqof 4 dhe Negotin 2. Kam vdekur 6 pacient, 2 pacient të moshës të 2 nga 67 vjetë, pacient nga të tova i moshës 72 vjetë, nga Manasiri 24 vjetë, nga struga 62 vjetë dhe nga Sveti Nikola 81 vjetë. Sot Instituti për Shëndet Publik ka registruar 154 pacient të shëruar nga qytetet me numrin më të mathët të shëruarve, shkupi është 61, Kumanova 23, Strumica 15, ndërsa qytetet e tjera kanë nga 1 dhe 9 të shëruar. Deri më tani, numri për gjithë shumë i testeve të bëra në vendin ton është 203.779, ndërsa numri i të infektuarve që nga filimi i pandemis është 20.163, të shëruarve 16.009, ndërsa betejen me COVID-19 e humbën 781 pacient. Për momentin, numri raseve aktive është 3.373.